Ju falenderoj zoti Basho. Duhet ju falenderoj në radhë parë për pritjen që na keni rezervuar sot për më tepër me rastin e shpalljes së programit politik Partisë Demokratike sa i takon çështjes pronës. Dhe ju falenderoj në një farmasi pronarët tek Partia Demokratike nëse do t'i referohemi të skaluarës, domethënë duhet ta ndjejmë veten si tek shtëpia vet. Ndesha të ndalesha në pranimin e një realiteti në cilin ndodhemi sot. Më vjen mirë që shprehet gatishmëria për ta parë drejt në sy dhe për të reflektuar. Qëndrimi juaj në raport me atë që keni shprehur në programin tuaj, që çdo pronar që ka një vendim kompensimi do të trajtohet ashtu si pas ati lloj toke që e ka të përcaktuar në vendim, e ka të përcaktuar vendimi, pa tjetër që është një gjë pozitive, sepse pa tjetër që në ndim ndoshta vjen edhe vendimi i fundit i gjykatës kushtetuese, që kryon një situatë të përshtatshme për të rishikuar edhe një herë nga themelet linjë 133. Kur them me vjen mirë që e dëgjoj këtë, kam parasysh një fakt të thjesht fare. Sepse detyrimi financiar që shteti shqiptar ka në harkun e atyre 26.000 vendimeve që janë për kompensim, nuk është në këto parametra që bëri vlerësimin qeveria gjatë kësaj periudhe, për më tepër që atë vlerësime rrezoi dhe gjykata kushtetuese, dhe pa tjetër që ka qenë shumë largë pritshmërive të pronarëve shqiptarë. Janë 7.000 dosje, thotë zonja Mandia, si pas një informacioni zyrtar që ne kemi pasur qysh nga herë, dhe më thonë, dhe këto dosje, kërkesat e pronarëve shqiptarë kanë qenë për jo më pak se 124.000 hektar tokë bujësore, pyllë dhe kulot, dhe rreth 4.200 hektar tokë trua. Shteti shqiptar, në përmjet ligjit, i ka thënë këtyre pronarve që kanë kërkuar këto, që shkoni në dyert të gjykatave shqiptare. Duke filluar nga 4 marsi i 2019-ës, Agjencia e Trajtimit Pronës e ka mbyllur këtë proces dhe i thotë pronarve shqiptar, ejani, të rigjini dosjet edhe ikni në dyert të gjykatave shqiptare. Është një fatkeqësi në vërtet, realisht, sinqerisht, një çështje gjyqësore nuk të kushton më pak se 2.000 euro. Po nuk është një çështje gjyqësore, mund të jenë ndoshta në qoftë se janë 7.000 dosje ose diçka më tepër, janë 7.000 më tepër procese gjyqësore. Sikur të llogarisim vetëm 2.000 euro për një proces gjyqësor minimal ja shifra, po s'las në shifra minimale, sepse janë 3 shkallë të gjyqësore që duhet kalohen si pas ligjit 133, dhe pika e fundit fare, që ndoshta duhet të them, është edhe ndjeshmëria në raport me ligjin e legalizimeve. Legalizimeve. Dua tashmang pjesën politike të trajtimit të problemi, sepse është e kotë që ta diskutojmë, por them që në pikpamje ekonomike, ai ligj është i dështuar. Është i dështuar sepse është e pamundur që shteti shqiptar të trajtojë me çmime preferenciale personat që kanë përftuar tokat në kuadrët e ligjit legalizimeve, dhe nga ana tjetër të marri përsipër me ligj si një detyrim që të dëmshpërblej pronarët shqiptar me faturën e plot. Fatura financiare që do të prodhoj ligji legalizimeve me këtë skem që kemi, do të jetë e tillë që do të kroposi financat e shtetit shqiptar. Është emergjente, ndoshta, mendoj unë, që edhe domosdoshme që ju si forcë politike ta rishikoni këtë pjesë. Sa i takon këthimit pronës pronarëve, dhe kjo është e fundi me cilin duhet të mbyllë, më vjen mirë që e dëgjoj. Më vjen mirë që ka një angazhim nga Partia Demokratike për të rishikuar këtë situatë
dhe për të pranuar me vullnet, do me thonë, ato detyrime që rrjedhin në raport me trajtimin e drejtë si çështjes drejtës, çështjes pronës. Pronarët duhet të ndjejnë veten tek Partia Demokratike si në shtëpinë e tyre, sepse ka qenë shtëpia natyrale e tyre që në momentin e themelimit të Partisë Demokratike. Faleminderit. Faleminderit, zoti Korsi.